Lirik me shi, Azem Shkreli. Jeta dhe vepra Azem Shkrelit. Azem Shkreli lindi në fshatin Shkrel të Rrogovës afër Pejës më 1938. U diplomua në Fakultetin Filozofik dhe Gjuhësisë dhe të Letërsisë Shqipe. Individualizohet në qarkun e shkrimtarëve të brezit të viteve 60, që po dilte nga entuziazmi i përparimit për të nisur me letërsinë autoktone dhe në një fazë më të vonshme me atë të modernitetit të letërsisë shqipe në Kosovë. Për shumë vjet ai ka qenë kryetari i shoqatës së shkrimtarëve të Kosovës, drejtori i teatrit krajinor në Prishtinë dhe themeluese drejtori i Kosova Filmit. Azem Shkreli ka pasur një raport të ngushtë letrar edhe me brezin e shkrimtarëve të viteve 70, të cilët zgjeruan rrethin tematik e njëkohësisë sollën prurje të larmishme në drejtimin stilistik të kësaj letërsie. Ai ka qenë i lidhur me trashëgimin letrar të Martin Camajt, e nëpërmjet tij edhe me shkrimtarët verior të mëparshëm me qendër kulturore tradicionale Shkodrën. Ai shkroi edhe romane, tregime, drama, pjesë teatrore, skenar filmash, ese dhe përmbledhje letrash. Tërë jeta e tij si qytetar dhe si shkrimtar pati në fokus të saj Kosovën, lirinë, të ardhmen e popullit të tij dhe të mbar kombit. Risit që solli Shkreli në letërsinë shqipe. Individualitetin krijues dhe këndvështrimin origjinal të dukurive, Shkreli e shprehu që në fillimet e krijimtarisë së tij në poezi dhe në prozë. E madhe leksikore, karakteristikat gjuhësore të rajonit tipik malsor, zotërimi i mishtror i teknikave dhe i formave moderne të legjërimit, imagjinata e pasur dhe fuqia për të ngritur dilema të mëdha njerëzore dhe kombëtare, e bëjnë romanin Karvani i Bardh një prej veprave më të arrira të prozës moderne shqipe. Edhe tregimet më të mira të Shkrelit të shkruan duke u përshtatur me subjektet, shqetësimet dhe koloritin e mjedisit kosovar. Në tregimet Sytë e Evës, Bjezga, Trungjet, përvjohet qartë tabloja autentike e botës kosovare, e më fort asaj rrugovase dhe ndërtojnë heronje karaktere letrare që të mbeten në mendje e që dallojnë për vërtetësinë, origjinalitetin dhe forcën e karakterit të tyre. Por është poezia e Shkrelit ajo që zgjeroi hapësirën tematike, subjektivizoi dhe intimizoi heroin lirik dhe më e rëndësishmja, solli një ndjesi të re, të mpret ndaj gjuhës, ndaj fjalës, ndaj shprehjes shqipe. Vazhdojmë me rësit që solli Shkreli në letërsinë shqipe. Azem Shkreli çliroi unin lirik intim nga ai kolektiv, e bëri këtë edhe kur i këndoi dashurisë për vendlindjen, edhe kur portretizoi njeriun e trevës së Rrugovës, edhe kur u këndoi dashurisë për vashën e për natyrën, edhe kur meditoi e filozofoi për jetën, njeriun, kohën e botën. Shkreli cilësohet si poeti i mendimit, por me të veçantë që ky mendim rrjedh-lirshëm, natyrshëm, pas forcime, por gjithmonë brenda ndjenjës. Kjo e bën lirikën e tij sa të ndjerë, po aq të thellë në mendim. E veçantë e poezisë së Shkrelit është se ajo nga vëllimi në vëllim ka shënuar zhvillim. Ka kapur maja të reja dhe ka ardhur gjithnjë e freskët për adhuruesit e saj. Kredoja e poetit dhe premtimi i tij para kohës është: mos u bëj poet nëse s'mund të lindesh me secilin varg, të lindesh me secilën fjalë. Poezia e Shkrelit është në një udhëtim të përhershëm krijues. Fjala poetike lind tek ai nga shtysat e brendshme, lind nga zjarri që ndizet thellësive të shpirtit e të mendjes së tij. Poeti mendon se duhet të jetë kërkues edhe në vargje, ashtu si në jetë, se duhet të ketë vetëm një moto, të vërtetën, se duhet t'i këndoj jetës dhe të shpalus dashurim për njerëzit. Vendlindja, kryemotivi i poezisë së Shkrelit. Fjala shqipe, heshtja shqip, gurët e adeut, bjeshkët dhe krohet, kallind, plisat dhe toka e shenjtë janë gjithmonë aty, rrethuar me ndjenjë të ngrohtë, të butë e të dhëmshur. Shkreli është në dialog të heshtur dhe të përhershëm me vendin e tij. Ai e dashuron atë deri në adhurim. Në poezi të tjera poeti flet për heroizmat e bijve të vendlindjes, duke arritur në përgjithësime të fuqishme për heroin, për botën, për kohën që jeton. Shkreli shkrin motivin e dashurisë, të respektit dhe të mallit për nënën. Ky mall e shoqëron poetin gjatë gjithë jetës. Dashuria, malli, krenaria, dhimbja, shqetësimi i tij, ato janë jeta dhe vdekja, janë vetë ekzistenca e tij si pjellë e atij vendi dhe atij populli. Për vendlindjen ai ditë flas vetëm me fjalën e bukur shqipe, madje të këndoj duke gjinçe. Lirika intime. Lirika intime e Shkrelit është më shumë poezi e dhimbjes, e toneve mallëngjyse dhe dëshirave të paralizuara. Në të rigon shi, rënkojnë varre, tagimish i vetmuar, dënesin degzat, pikojnë fletët dhe kërkun fyll nuk ndihet. Largimi përfunditar i njeriu të dëshiruar lë pas një hapësirë boshe, një shkretire dhimbje gryese që e bën atë të shpërthej. Kur u këndon ndjenjave të bukura njerëzore, poezia e Shkrelit është e brisht, e ndjerë, ka nota të ngrohta lirike që kërkullojnë të pastra e të lirshme. Poeti dëshiron herë të jetë këngëgjumi e dëshire, e me vajzën të shkrihet, herë i vetmuar që me kujtimet e tij të luajë si foshnja. Lirika filozofike.
Në lirikën filozofike të Shkrelit hidhet dritë mbi kategoritë e rëndësishme metafizike, veten të hapura dilemat, udhkryqjet e jetës. Lidhet me çaste të shpërimi, me çaste zhgënjimi poetik të cilat burojnë nga mënyra se si është ndërtuar bota, rrezaton besim dhe shpresë për ndreqjen e botës, e prirur drejt meditimeve filozofike. Analizë e vëllimit lirik me shi. Libri Lirik me shi përbehet nga poezi të shkruar në fillim të viteve 90 dhe u botua më 1994. Për shkak të ngjarjeve dramatike në Kosovë, Azem Shkreli e shkroi këtë libër sa në Kosovë, aq edhe kur detyrohej të jetonte jashtë saj. Për pasojë tekstet lidhen edhe me rrethana. Si dëshmi kanë shënimet e kohës dhe të vendit ku janë shkruar, saqë ndonjëherë japin pamjen e ditarit poetik të kohës. Në libër kemi një përqendrim të temave dhe të varianteve të shfaqur në librat e mëparshëm, por në një nivel estetik më të lartë. Titulli i librit ja jep poezia Lirik me shi, e cila zbulon dhe veçoritë thelbësore të poetikës së Shkrelit. Densija e mendimit e shprehur me fjalë të kursyera dhe misteri vetmis poetike të poetit Zot krijojnë një realitet artistik duke zbuluar fshehtësira të realitetit natyror dhe atij shoqëror. Figura e shiut në poezi zbërthehet në 6 variante, si përshpërim shtojzovallesh, gruri verdh, frymë e fytyrë, lot mallëngjimi, atmosferë një mjedisi sa mitologjik shqiptar po aq dhe real. Poeti sugjeron që të vazhdohet të shkruhet simfonia e 7 e shiut, duke lënë të hapur simbolikën e poetikës së tij. Vëllimi strukturohet në 3 njësi poetike: ndërtimi i kullës, udhëtimi për Itak dhe kërkimi. Përshëndetje me miqesh, poezia qaf vëllimin. Ajo është një poezi kushtuar kadares, të cilën poeti e quan degaime e epër me Efisit. Poezia që jep titullin vëllimit lirik me shi është ajo që e mbyll atë. Universin e këtij vëllimi poetik e përbejnë adeu, liria, historia, koha, njeriu dhe mendësia. Motivet poetike. Kosova dhe Arbëria, vetvetja dhe poezia janë motive të hershme të sjellën në një dritë të re, duke u bërë më universale me ngarkesë të fortë emocionale të adetarit të mërguar. Kosova identifikohet me lirinë dhe mungesa e lirisë është aq tragjike sa sjell mungesën e thelbit të ekzistencës dhe të historisë. Tragjizmi i njeriu të lidhet me humbjen e emrit dhe të mbiemrit të vet. Në këtë poezi temat janë personale dhe universale. Jeta e vdekja, dashuria e psimi, mallëngjimi, frika, durimi dhe padurimi. Në varësi të tyre, lirika e tij është subjektive, por njëkohësisht dhe objektive. Lirika e Shkrelit priret nga lirizmi, në mënyrë të veçantë nga lirikat mendimtare, refleksive, të cilat arrin nivelin më të lartë estetik të poezisë së tij. Fryma elegjake merr trajtin e mohimit, të dyshimit e të kundërshtimit. Ndosë se Shkreli është pallëhapur që në titull se po shkruan lirika, ai rrok edhe tema epike. Adeu. Për Shkrelin ade do të thotë liri, dhe liria nuk ka kuptim veç në ade e për aden. Adeu dhe liria përbëjnë binomin e pandashëm që e mban fort në këmbë poetin. Për të liria thithnjët bukur, nuk plaket. Adeu i Shkrelit është meshari, është kremtja, mendimi, zemra, krisma, vigu, ashti i shqiptarit. Liria. Poeti është vetëdijshëm se ujqit në këmbë do t'jenë, Kosova në këmbë, por ai nuk rres se ndërruar i ndërtimin e kullës së cilës dashin e mathja therë ja përgjak trollin. Si rilinësit e mëdhenj mëse një shekull më parë, edhe Shkreli dëshiron zgjimin e madh e jo një gjolë ndërgjegjesh të gjumta. Shkreli e përqafon lirinë me gjërat më të çmuara njerëzore, e cila vjen si një dëshirë e përhershme dhe e paralizuar. Adeu, Kosova dhe liria e munguar gjendet të shkria edhe në motive të tilla si ai i mërgimit, ku i ke adhimshme nuk kuptohet pa ardhin e sigurt. Kosova. Psalmi për Kosovën është poezia e parë që të çonte shqetësimi i përhershëm i Shkrelit te Kosova, te liria e saj. Ndërtuar me mjetet e alegorisë biblike, poezia përcjell mesazhin e ringjalljes dhe të pavdekësisë së Kosovës. Poeti dëshiron të bëhet krushku i parë që do t'i sjellë Kosovës nuse lirin, edhe pse kjo mund të kërkojë gjakun dhe jetën. Ai është gati të sakrifikohet, ndaj i thotë, më mëso të vdes bukur. Është gjithnjë Kosova, kryefjalë e vargut të poetit. Është ajo dhe vetëm ajo Bibla para së cilës ai falet, altari para të cilit ai është gati të flijohet. Gjuha poetike. Gjuha poetike e Shkrelit ka veçantinë të rrudhët deri në nivelin e urtisë fjalës e të heshtjes, si veçanti stilistike që del përmes nën tekstit. Azem Shkreli në këtë libër kultivon gjuhën shqipe nëpërmjet gjuhës së tij poetike, e cila kalon nga fjalat e frazat e trafimi i figurshëm përmes ironisë dhe sarkazmit ndaj historisë dhe fatit të shqiptarëve varur prej të tjerëve, përmes metaforës që i jep thelb universal poezisë së tij, ku jeta dhe vdekja flim bashkë me njëra tjetrën, përmes përdorimit të dendur të toponimeve që zbresin tokë frymëzimin e tij poetik, duke i dhënë atij karakteret fuqishëm adetar.
Në shumë raste në poezi kemi përdorim të inversionit, të aliteracionit, apo kur kuptimin nuk përfundon brenda vargut, por kalon nga njëri varg në tjetrin, kemi përdorim të figurës së bardhjes. Format poetike. Në këtë libër dalin thuajse të gjitha tipat ligjërimore të poezisë së shkrelit, format, figura dhe teknikat e vargut e të strofës. Klasifikimi i formave poetike që përdor poeti shfaqet me emërtimet: këngë, vjersh, poezi, lirik, epik, histori, siç del edhe te titulli i vëllimit lirik me shi. Në këtë vëllim do të gjejmë disa forma poetike të përdorura në mënyrë origjinale nga shkreli: poezi e shkurtër metistik me mendim i cili jepet formën një aksiome, vargje me pyetje paradoksale ku përgjithsisht zgjidhja poetike përqendrohet në vargun e fundit. Poezia shkruhet me katrena. Vargu është klasik dhe strofa e katrenës del me vargje ritmike e me rim të alternuar, mas, ritëm, cezur, prerje logjike e frazës poetike që kufizohet në mbarim të vargut. Forma e lirë e ligjërimit, vargu i lirë, është gjetja më origjinale e Azem Shkrelit, ku ritmi nuk krijohet me rrokje theksa e rima, por strukturohet me sintaksën e mendimit që nuk njeh kufi të vargut. Struktura mbetet e njëjtë pavarësisht nga tema, qoftë kur poeti tregon ndonjë ndodhi, qoftë kur shtjellon një dukuri universale apo kur shpreh një gjendje emocionale e rrëfim personal.